Dhe unë jam shumë, shumë, shumë e gëzuar që të takoj ty mbas kaq e kaq vjetësh. Një grua e mrekullueshme. Ishte edhe e butë, edhe e sertë. Po gatuan të mrekullueshëm. Ajo musakaja e saj. Ato tortat e mrekullueshme që bënte kur kishim datëlindjet. Isha gjithmonë pranë saj sepse doja të lëpija. Më kam bajtur në preher, më kishte të preferuarën, të përgëdhelurën. Dhe më thriste nuska, më dha një flamur me shqiponjën dy krenare, edhe jo me yllin e komunistave. Dhe kam jetuar me te, domethënë gjatë gjithë kohës, derisa ajo mbylli syt. Dhe kam pasur nderin që t'i mbyll syt me këtë dorë, kur ajo ndroi jetë. Kur do herë që do ta shifje, në kohë pushimi, do ta shifje me libër në dorë. Mullova që ai libër që më tërhiqte aq shumë, ishte një bibël, por bibël protestante. Dhe teta e shifja që gjithmonë teta e shfletonte atë libër. Në gjithë faqen e murit ishte një pankartë e madhe e shkruar, domethënë me shkronja të zeza, të shumë të dukshme, dhe ishte një fletrufe kundra meje. Në atë regjim ishte, domethënë vetvrasje të thoshe që ishe protestant. Ato akuza që janë kundra jush, për mua nuk kanë asë edhe një loj baze. Kam mira dokumente që tregojnë që ata ishin vërtet protestantë. Gjerasimi, Parashqevia dhe Sevastia nuk luftuan për veten e tyre, që të bëhen të famshëm për veten e tyre. Ata luftuan për popullin.